Lajmi i trisht ndahet nga jeta biznesmeni i njohur shqiptar. Biznesmeni njohur lënjat, i njohur Lonja të Gafur Dudaj ka ndruar jetë në moshën 82 vjeç. Dudaj ishte presidenti i një universiteti të njohur në Tiranë si dhe Menaxheri i suksesshëm i disa kompanive të tjera të biznesit. Ai ishte një njeri korrekt, serioz, punëtor, por edhe dashamirës si sportit. Për vite të tëra ka kontribuar në ndim të sportit dhe volebollit në Shqipëri. Varimi do të bëhet datë 22 nëntor 2021, ora 12:00 sharr kombinat. Ngushëllime familjes.